që të mundemi që klientave tonë gjithësisht arsuesve të fundit të cilat i gëzojnë të produkte dhe i mundojnë në për objektet e tyre të kenë një siguri të lartë, të kenë një mundësi që këto produkte të montojnë sa më shpejt të njërë që të kursejnë kohën e montimit të tyre, pastaj një kosisht kvalitetin të vinoj me të gjitha. Herën e fundit, kër i shumë zbashko në prezentim në panajirin më të njohur në Gjermani, që është në Frankfurt, i cilin bëhet çdo 2 vite, ku ato ishin forumet të ndryshme që e mbajnë me rasën e këti panajiri, si që ishte prezent edhe në forum edhe Angela Merkel, atër këta me produktet e veta kanë prezentu një produkt me të rivin, i cili është që quhet EM-Wi-Fi, gjithësisht ndërpresat që janë pakallë, që i sa vetësojnë, dhe me thamë ndërpresat dhe me tash që janë. Për gjitha këto në vitinë, për gjitha këto risi, ne të tjemi në dispozicion që t'ju informojnë dhe dëshirojnë që jetë të tonë të përbashkët ka kënë një siguri në këtë produkt. Ju faleminderit.
Znači sada u programu mislim da ne bi smjelo biti nešto problematično, da ne bi bilo nešto u naboru što bi trebali za jedan, za jedan stan ili neki poslovni objekt. Tu su interesanti, možda ako se vratimo malo natrag oko pakiranja. To možda malo čak premalo koristimo, znači to je pakiranje baš za montere. Šest proizvoda unutra, podigne se poklopac, ne treba vaditi za ambalaže, pa se onda... Samo okviri su posebni. Malo smo na brzak prešli oko pakiranja, možda još da vratimo koji slajd natrag. Znači pakovanje, on pre svega važi to za one koji imate dućane, koji imate prodavnice. Mi vam preporučujemo da tu na vašem području se stvari prekrasno sređuju. Imate prekrasne objekte, prekrasne lokale itd. I od visoke je važnosti kako je robo prezentirano. Znači to je i naš zadatak, da vam sugeriramo kako robu prezentirati i naravno namjena je i pakovanja. Ovo vam je pakovanje za individualne kupce, gdje je istovremena ambalaža na neki način i reklama. A to dole vam je pakovanje za električare. Možemo preći dalje. Sad bi vam željeli malo prezentirati nekoliko prodajnih mjesta gdje je zastupljena naša roba, kako izgleda. Vidite, ima različitih stilova, i blister, i ostalog pakovanja. Kad je ova roba ovako prezentirana, onda ona ima visoku vrijednost. Da, to mi smo malo doradili i stil prezentacije na novo. I oni koji ste trgovci, znači preko elektrostuble vam možemo biti gratis, isporučiti i prodajne panoe. Znači koje su, vidite, postavljene na novo.